Hajde shkojmë atmosferë, a ka mundësi më shumë? Hajde më shumë, shkojmë!
Zaman, I'm a man.
Georgia, what FM? Something on the beat, I need a lot of people. Veç başta studi Niye değilsin bu duhe dur Bani deşo Bülme don Eme priti don yele ay pırtı Mehdele bol ne don Başta sotin geç Diç gaz bol fonksiyonu Diç rakı dindenin al Ne konga bol mevla Ne hafi ve sepinir Ne coca bol devem Sande bu ne diş Koy Dume cikari, mi porti lute mos mandan Muki da sheve un siti Haydi, mejur! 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 Hayd
gjithë bashku të musja jonë simis. Se gjithë e dini këto, faleminderit shumë. Zotit dhe kofë nga shoqinia e kebabën. E nusja jonë simis. Ajde shkojmë e dalë në si kur në nëtë. Zotit dhe kofë. Njëra ju falenderojnë gjithë me sa birë ndërruar në mërë Zotit Shpinës për këtë atmosferë ka që të bukur që e keni bo. Zot ju bekoftë edhe njëra dhe ju këtëfshim përbëzimet e juja familjare që ti keni në shpijat juja. Falimi dhe shumë.